E nëse shifrat alarmante nuk u mjaftojnë njerëzve për t'u tërhequr veshin e vëmendjes, atëherë ndoshta më shumë zëra janë të barazvlefshme me më shumë reflektim në këtë drejtim, që është një situatë alarmante, edhe referuar shifrave, por edhe referuar realitetit që ju e prekni çdo ditë nëpër rrugët tona. Dhe për këtë arsye, sot në studion e ditarit na bashkohet eksperti i sigurisë rrugore, zoti Artur Sulçe, për të na thënë pak më shumë mbi gjykimet e tij si profesionist. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Zoti Sulçe, si qytetare ndihem alarmuar, shpesh edhe në rrezik. Ju si ekspert që prej vitesh i gjykoni, i monitoroni dhe analizoni shifrat, në çfarë stadi jemi rrezikshmërie dhe a ka realisht vend për alarm? Realisht, nëse do shikojmë ose do studiojmë termat kryesore të aksidentit rrugor ose backgroundin e aksidentit rrugor në vendin tonë duke filluar nga viti 1990 deri sot, konstatojmë në momentin që filloi të rritesh në shkallë të madhe numri i mjeteve, konstatojmë që frekuenca e aksidenteve u rrit në raport me rritjen e këtyre mjeteve, por njëkohësisht konstatojmë një stagnacion të frekuencës së ndodhjes së aksidenteve duke filluar këto 10 vjet. Pra, nga 2013-a dhe këtej shikojmë që frekuenca, në çkuptim duhet të them frekuenca, dhe më thënë, numri e aksidenteve rrugore, jo thjesht dekjet, apo në përgjithësi, plagosjet e leta, plagosjet e rënda, humbjet e jetëve, të gjitha këto, po ti marrësh, shikosh në raport me numrin e mjeteve, si që bën krasime, në raport me 100.000 banor, apo me 100.000 mjetë, apo me 1 milion mjetë, o 1 milion banor, si që janë këto statistika krasuse, konstatojmë që frekuenca e ndodhjes aksidentit në vendin tonë është po ajo. Çfarë do të thotë? Që ne nuk kemi gjetur dot metodat e duhura në mënyrë që t'i përshtatemi kësaj kulture të sigurisë rrugore që përfaqësojnë përdorësit e rrugës në vendin tonë dhe njëkohësisht nuk kemi akoma shtyllën kryesore në vendin tonë drejtsinë e cila të ndikojë të japë kontributin e saj në përdorësit e rrugës të cilët përfshihen në aksident rrugor. Është shumë e thjeshtë nëse ju do shikoni një shqiptar i cili lëviz në vendin tonë është i çrregullt dhe sa del nga vendi jonë bëhet shumë i rregullt. Pra, është një jetë bipolare e këtyre njerëzve. Pse ndodh kjo? Atëri biçi që kemi të smurë të gjithë, që ose shumica, sepse shumica për atë po flasim e cila përfshihet në aksident, nuk po flasim pjesën tjetër që ecën normalisht si këtu dhe jashtë. Atëre, kjo të çon në atë që thelbi dhe backgroundi e aksidentit në vendin tonë ndoshta ndikon e para nga kultura e ult e përdoruzve të rrugës, flasim si drejtuesit e mjetëve, po kështu këmësorët, biciklistët, motociklistët, nga menaxhimi i dobët i trafikut që ndodh në vendin tonë. Që sërish është një komponent që ka lidhje me kulturën tonë? Absolutisht, absolutisht. Dhe njëkohësisht edhe nga institucionet tjera zyrtare siç është policia rrugore që pavarësisht se kemi thënë herë pas here që menaxhimi ose parandalimi që ata kanë detyrë në fushën e aksidenteve rrugore, puna atyre është shumë e dobët, është larg të qenit asaj për të cilën ata paguhen në taksat tona. Në këtë këndvështrim, nëse nuk do punojnë së bashku si pushteti lokal dhe pushteti qendror, atëre shumë e vështirë që të arrijnë rezultate që në fund vitit, kur bëjmë analizën, kosto përfitim, të shofim se qa kemi arritur, qa kemi investuar dhe qa kemi arritur. Më përmendët punën e dobët të policisë rrugore, me gjitha të duke se legislacioni e shkruar në letër, shpesh përforcohet, ripërforcohet, bën misione, fushata, kod rrugor ka psuar ndryshime të shpeshta, duke par nevojën që na vjen nga terreni. Por a mjafton kjo në qoftë se nuk ka vullnet? Sepse kur flisni për punën e dobët, duket se flisni për një vullnet të munguar për ta çuar misionin në fund. Ja, po shpjegoj këtë element. Pra, si shpjegohet ku në kod rrugor është përcaktuar se cilët janë ata që propozojnë penalitetet, vlerat e tyre, gjitha më radhë, në 193.3, ka të përsaktuar që është Ministri e Transportit me Ministrinë e Financave dhe këto zakonisht i propozon policia rrugore se drejtoria e policisë. Më kuptoni tani, pra merr një atribut që është shkruar një ligj. Një atribut që në fakt nuk i takon. Që nuk i takon. Atëherë çfarë mund të presun nga një nivel shumë i ulët i policisë rrugore në propozimin e masave? Atëherë dhe ato që ata do të propozojnë janë për të mbush buxhetin,
kur për problemet që ka vendi jon dhe ekonomia jon, dhe jo thjesht për zgjedhur. Shumë herë kemi propozuar për ndryshime të vogla, ju e dini shumë mirë që ne kemi probleme me dritat kur ikin, apo dhe mas orës 11:30 ose 23:30, zakonisht semaforët në përkryqëzime pulsojnë. Janë në gjyrë të verdhë. Pra, janë në gjyrë të verdhë. Atëherë në këtë këndvështrim lind detyrimi që shteti shqiptar, domethënë kemi thënë disa herë, të bënte një ndryshim kod rrugor, ashtu siç kanë dhe vendet e tjera të zhvilluara, që kushdo përdorues rrugë, përdorues mjeti, i cili ndodhet para një kryqëzimi, të ndaloj në mënyrë të detyrueshme 2 sekonda. Pastaj të hyjë në kryqëzim. Kjo do bëj, do shmangi mos funksionimin e semaforve në këto orar të caktuar, po dhe gjatë ditës, kjo do shmangi aksidentet në kryqëzime të cilët nuk janë të semaforizuar. Në këtë këndvështrim është një kërkesë e thjeshtë dhe nuk është zbatuar, dhe nuk është vendosur në kod rrugor asnjë. Kjo është një kërkesë e thjeshtë dhe lehtësisht ndoshta implementueshme. Po, çka do të thotë një sjellje automatike, por çfarë për kohët edhe orët me fluks të ditës, kur kemi probleme më të mëdha? Atëherë, problemi i madh ju pak më parë cituat që Tirana dhe Lezhë kanë problematika shumë të mëdha me aksidentet rrugore. Po marrim Tiranën si zonë, si qendër banuare dhe pastaj Lezhën, se Lezhë ka problematikën në rrugën interurbane dytësore të saj, dhe do t'i themi edhe problematikën e Lezhës, por njëkohësisht flasim për Tiranën. Tirana është e habitshme, dhe tani që ne jemi me pushime, Tirana ka prap mos menaxhim të trafikut. Kemi thënë dhe herë të tjera që Tirana ka një, si thua, infrastrukturë rrugore që ka në trajt rrethore. Atëherë, duke e pasur në trajt rrethore, lind problemi i thjesht që, për shembull, brenda Unazës, që kalon edhe këtu te ETC-ja, të hiqet çdo pjesë e parkimit dhe të bëhet linja e autobusit dhe linjë e, si të them, emergjencës dhe të lëvizin dhe bicikletat dhe motocikletat. Pra tjetë korsi e dedikuar vetëm për këtë. Elementi dytë, duke pas parasysh që në mëngjes të gjithë vinë drejt qendrës, sepse institucionet qendrore janë në qendrë të Tiranës, pra ka, si të thuash, ushqimi, lëvizja e mjeteve është në periferia drejt qendrës, atëherë në trajt rrethore, atëherë shtrohet problemi. Duhet të ketë dy korsi se rrugët janë deri në tre korsi, dy korsi duhet të jenë në hyrje, në lëvizje në mëngjes dhe në momentin që mbaron puna që do kthehen nëpër do dalin jashtë Tiranës, të jenë dy të ndryshohet, dy në lëvizje në drejtimin dalje jashtë Tiranës dhe një për të hyrë në Tiranë. Në këtë këndvështrim të bëhen këto element. Elementi dytë që është shumë i rëndësishëm për qytetin e Tiranës, duhet menaxhuar trafiku që në orën 6:30 të mëngjesit, duhet të mbyllur çdo lloj furnizimi dhe mos lejohet në mënyrë absolute asnjë mjet i cili të bëj furnizimin sepse bllokon trafikun. Sa ne kemi problematikën që nuk i kemi rrugët shumë të gjera të cilët marrëne dhe me standarde, por kjo bën që të bllokohet trafiku. Në këtë këndvështrim lind një arsyetim tjetër. Arsyetimi tjetër është ka ardhur koha të bëjmë digitalizimin e infrastrukturës rrugore në mënyrë që çdo penalitet, çdo shkelje juaj të vinë në shtëpi tek ju dhe doni apo s'doni ju do ta paguani patjetër. Dhe në këtë këndvështrim askush nuk mund ta penalizoj, domethënë të marrë disa penalitete, e para ato do jenë të larta kur ju bllokoni trafikun dhe e dyta, nëse ato janë të përsëritura brenda muajit apo si mund të vendoset standardi i kësaj, gjoba mund të rritet në mënyrë progresive për këtë përsëritës recidivist, por njëkohësisht përveç se mund të rritet gjoba, mund të bëhet edhe deri në heqjen e lejes drejtimi. Ndoshta kjo i bënte më autonome institucione, do të shmangte burokracinë dhe do ta bënte më të drejtë dhe racional sistemin e ndëshkimit. Unë shikoj për shkak ka institucione tjera të cilët janë të lidhura në qytetin e Tiranës, janë të lidhura ose kanë lidhje me aksidente rrugore, të cilat kanë filluar një punë, rezultati i tyre është afatgjatë. Faktikisht shikoj drejtorinë e shërbimit transporti rrugor. Kam parë që kanë bërë fushata në përqytete të ndryshme të vendin tonë, edhe në Tiranë, kanë bërë fushata për duke sensibilizuar me fëmijët vegjël, pra të fillohet edukimi që në moshë të vogël, për të kuptuar se qa është aksidenti, për të kuptuar se si do lëvizet në rrugë. Njëkohësisht, shikoj që të gjitha pyetjet, jo si më përpara, ju i keni internet, pra nëse do përgatiteni, ju s'keni nevojë as për autoshkolla si gjë, ju mund t'i merrni edhe pyetjet, pra është më e lehtë, pra po shkohet
Pra, po mundohet të gjendet me zyarësi rrugë të reja për të dhënë një mesaj të qytetarë, të përdorusit të rrugës, që ju lëvizin e keni pjesë të brëndshme të jetës, sepse ka lidhje me jetën që ju bëni. Sepse 4-5-at e lëvizjes së njeriu është buron na pjesa e brëndshme që është njeriu, që është qenia e gjallë. 1-5-a lidhet me punën, me vizitat gjitha të tjera. Pra në këtë këndvështrim dhe filozofia projektuese dhe puna që duhet bëjnë njerëzit të jetë në bazë të këtyre elementëve, këtyre parametrave biologjik, këtyre parametrave jetësor që kanë dhe njerëzit të cilët përfshihen në aksidente. Sot disul që duke e parë kësisoj situatën që është komplekse, lidhur me sigurinë rrugore në Shqipëri dhe ju më tha dhe një komponent shumë transishëm ka të bëj edhe me bazamentin ose originën ton kulturore të vakët ose jetë shkurtër në këtë drejtim të automjeteve. Atëherë, si ma konsideroni listën e top elementve ose komponentve që çojnë drejt aksidenteve në realitetin shqiptar gjithmonë? Jo, kuptova, një ndër kryesoret, ashtu si në çdo vend të botës, është elementi njerëzor, fund-fundit mjeti nuk lëviz vetë. Tesla ka filluar tani që ti drejtoj vetë, po ato janë përfshi, po në numër shumë të vogël aksidentes që janë makina autonome. Kurse pjesa tjetër drejtohet nga njeriu dhe pjesa më e madhe e aksidenteve në botë është prej gabimeve njerëzore. Atëherë, meqense pjesa më e madhe është prej gabimeve njerëzore, lind filozofia dhe analiza që duhet bëjnë institucionet se janë lidhur me aksidentin rrugor. Lind ajo e ARSH-s. Drejtoria, domethënë e rrugëve apo dhe Ministria e Infrastrukturës, e cila Ministria përkas, të cilat e para duhet bëjnë projektime filozofike të infrastrukturës rrugore në përputhje me konceptin dhe me zhvillimin që kanë qytetarët e vet, por njëkohësisht duke mbajtur dhe larg nga rreziku i mundshëm i mjeteve. Pra, filozofia projektuese duhet të jetë e tillë që tash mangi përdorusin e dobët të rrugës nga bashkimi me rrezik. Elementi i parë, elementi i dytë është elementi njerëzor. Sa bukur e ndajmë shtëpinë në një pallat, si ju dhe unë ku jetojmë, me të gjithë flasim, përshëndetemi, pimë dhe kafe, po shkojmë dhe të njëri tjetri kur kemi miqësi të gjitha me radhë, po kështu duhet të jemi në rrugë. Pra, edhe rruga është identik si shtëpia, se kalojmë një pjesë më. Duket si një paralele e vështirë për të imagjinuar. Pse juve, më fal, pse juve te pallati apo unë, apo kushdo nga ne shqiptarët, te pallati sillemi tjetër gjë kur dalim në rrugë për një pasqyrë, për një gërvishje të lehtë, ne shkojmë edhe deri në ekstrem. Pra, shtrohet problemi. Do të jemi sa më friendly. Ty ta kuptojmë një gjë. Dhe nëse unë bëj një gabim, ju duhet të më lehtësoni atë gabim, duke u shmangur, duke më dhënë mundësinë që ne të dy mos përplasim, se do mbisni dhe ju edhe unë. Do mbasim kohë, do mbasim ekonomi dhe nuk do bëjmë dot disa punë të cilat i kishim planifikuar. Nëse ju në jetën tuaj punoni me planifikim. Sot Sulçe, megjithatë, meqense jemi tek elementi njerëzor e ndër më transhishmit dhe prioritar në këtë drejtim, unë dua t'ju pyes, a keni menduar ndonjëherë se do të kishte nevojë që të ndërhyej në gjenezë, dhe kur them në gjenezë kam fjalën duke qenë me kulturë të mangët, edhe me një kulturë e cila nuk na jep avantazhe në këtë drejtim, ndoshta do duhej që edhe leja e drejtimit të kishte disa kritere më rigoroze. Ju e keni parasysh dhe keni referencë historikun të kaluarën kur leja e drejtimit nuk merrej kaq lehtësisht ose jo kushdo me pak para ka akses në leje drejtimi. A do të ishte ndoshta një rigorozitet më i lartë, produktivitet më i madh në siguri? Ju kuptova, por mos harrojmë një gjë. Ne po bëjmë një luftë madhe për të hyrë në Bashkimin Evropian. Dhe kemi parafruar legjislacionin së bashku me Bashkimin Evropian. Kështu që për sa kohë, por një rëndësi e madhe që është Bashkimi Evropian, flasim për vendet me demokraci, është dhe liria e drejtave të njerëzit. Kështu që ne nuk mund t'i kufizojmë ato, të vendosim ne masa ekstreme se nuk është ajo. Ne diskutuam pak më parë. Jo, masat shqiptar, ekstreme në këtë rast për përfituar lejen e drejtimit, sepse ju e dini në rrugët dhe infrastrukturën me standardet BE-s, ka gjithashtu masa dhe kritere rigoroze për një leje. Po ne po flasim që ne po i përshtasim njësoj me ata, ashtu siç kemi statistikën e aksidentit. Kjo do të ishte idealja. Ashtu siç kemi klasifikimin e mjeteve rrugore. Ashtu siç kemi edhe të lejeve drejtimit, që i kemi apo po marrim dhe akses që njohim lejen tek njëri tjetri. Që të njohësh këto duhet të jetë e njëjta mënyrë, e njëjta ligjshmëri që zbatohet dhe këtu dhe atje, e njëjta mënyrë se si pajisesh me lejen drejtim. Në këtë këndvështrim, këtu nuk mund t'i penalizojmë. Qytetarët duhet të jetë duhet në tërësi shoqëria shqiptare të bëjë një revolucionarizim, të jetë më sociale, ashtu siç jemi në për klube,
ose ashtu si që jemi në pritje me njerëzit, që kur presim njerëzit të tjerë, huaj, apo dhe tanët, kur në vinë për shtëpi, apo shkojmë vizite, ka ta, ashtu duhet të jemi rrugë. Nëse do arrim të kuptojmë këta, do të kuptojmë që arrim shumë shpejt të kuptojmë dhe të shmangim aksidente rrugore. Por njëkohësisht, përveç këtyre, për atë qytet që ju that pak më parë, Lezhën, e cila ka numër të madh aksidentesh, ka nevojë dhe domosdoshmëri për ndërhyrjet me njerëzshme. Nuk mundet në atë nivel shërbimi që ka rrugë. Rruga, ajo është në konceptin, kodit rrugor shqiptar është rrugë ndërurbane dysore dhe shpejtësia maksimale është 80 km në orë. Jashtë Shqipërisë, kjo lloj rruge nuk ka kurrë këtë nivel shërbimi, këtë numër mjetësh që lëvizin në atë rrugë. Elementi parë, elementi dytë, nuk ka asnjë lloj ndërprerje rruge perpendikulare, por të bën me korsi për shpejtimi dhe korsi nga dalësimi për atë që do të hyjë në një degëzim dhe korsi nga dalësimi kur do të dalë nga fluksi vizit për një rrugë dysore dhe korsi për shpejtimi për atë që do të hyjë në fluksin e qarkullimit. Këto i mungojnë. Ne kemi direkt. Dhe ju e dini që këto janë rrugë ndërurbane jo vetëm në qarkun e Lezhës, por edhe në qarqe të tjera problematike ku madje edhe vizimi elementar mungon. Mungon, por ka një gjë tjetër, një rëndësi e veçantë e kësaj zone, e kësaj rruge, po deri në Shkodër, në Kufi, ka problematikën tjetër se në kushtet e natës ajo nuk ka dhe bankin ku mund të lëvizi motorciklisti, bankin e ka të pasfaltuar që se vë shikoni dhe me diferencë nga shtrati i rrugës, i korsisë së lëvizjes së mjeteve dhe një motociklist që del në arë apo një karrocë nuk ka se ku të kaloj dhe burim aksidente. Po të shikosh, këtë është një numër i konsiderueshëm i këtyre aksidenteve. Në këtë këndvështrim, ligjvënësi ose ai që është pronari i rrugës, duhet i përgjigjet trafiku, duhet i përgjigjet nivelit të shërbimit që duhet të ketë kjo rrugë në funksion të atyre taksave që ne pagojmë në mënyrë që të shmanget dhe aksidente. Dhe prandaj për të përgjigjur këtyre detyrimeve dhe përgjegjësive duhet të ketë edhe disa kritere kurzuese për cilat po flisja unë. Dhe kur përmendët elementin njëri ishte i pari dhe më rëndësishëm në shkaktarët. Të tjerë të rëndësishëm për të përmendur ishte infrastruktura e dyta aty po dalim. Absolutisht, është sinjalistika e cila duhet të jetë koherente, duhet të jetë e besueshme dhe duhet pasqyrojë realitetin ku ju lëvisni, sepse ju shikoni lëvisni në rrugë interurbane kryesore, siç është rruga Nat Durrësi po themi deri në Vlorë dhe ju mund të gjeni në këtë kategori rrugë dhe tabelë 30 km në orë, që s'ka sens, që ka ngelur, po as kujdeset njëri për ta hequr. Pra, më kuptoni se sa jemi në këtë proces. Po kështu, ka ardhë koha që ne po bëjmë investime shumë të mëdha në infrastrukturë rrugore. Është gjë e mirë dhe rezultatet e tyre do merrem më mbrapa. Por ka ardhë koha që këto rrugët të cilët janë të rehabilituara, interurbanet kryesore, të gjitha të digitalizohen. Është digitalizuar jeta jonë, ju e keni parë sa ndryshon nga viti në vit, ecja përpara në digitalizim. Atëre është domosdoshmëri dhe kjo, dhe nuk ka arsye të dali polici me një radar statik, dhe të kontrolloj shpejtësinë, jo, ato i vendos të mbi kalimet, të nën kalimet, dhe njëkohësisht policia, duke u digitalizuar, policia është mobile në lëvizje dhe në moment që konstaton një element që është futur në këtë kategori rruge që nuk duhet të jetë, atëherë më njëherë lëviz me makinë dhe vetë e heq në rrugë dhe nuk e le atë të ndeshet me rrezikun. Në këtë këndvështrim ata kryejnë detyrën të cilën deri sot nuk e kryejnë, por rrin vetëm për të plotësuar, si më thon, atë buxhetin nëpërmjet penaliteteve duke na marrë ju apo mua apo gjithkujt nga ne për shkelet vogla të cilat me një këshillim mund të kalonin dhe s'kishte nevojë për penalitet. Sulli Sulçe, përveç tjerësh dhe ekspertizës shumë të rëndësishme, na dhatë edhe disa mesazhe me vlerë që disa hapa kanë filluar të shënjohen e ndoshta ndërgjegjësimi nis për secilit prej nesh me kontributin qytetar. Unë ju falenderoj që ishit këtu mëngjesin e sot. Faleminderit ju, unë do të desha ta mbyllë me një fjali, të cilën është një reklam e Formula 1-s, ku Jean Todt thotë: "Respektoni rregullat e qarkullimit rrugor, se ju respektoni jetën tuaj." Shumë e bukur. Faleminderit që ishit këtu mëngjes.